Sin mi këthy. Po arrita se do t'i jasht. Po arrita se nuk ka shansë në botë. Po e gjej, putëm, e gjej kur me fru, kur me fru si gjokë shu edhe. Më tha mu, jo tha, po e devion, nuk më kuptove. I thash prit, të kuptova. Dhe i përsita atë që i tha kjo dhe e kuptova. Ta. Pas ta i tha, mire kuptove, po e qënë vënd tjetër. Po atë kuptova ty, po se t'intereson. Dhe nuk e kuptoj të shi. Ja, shive po e drejt prap tani dhe po ja, përdojnë situatën po e për t'ja quar asajt. Come on, ju. Kujt, bacit? Po. Po bashkëpunoj me bacin të shi? Po. Po unë i kam thonë dhe atia kje, vetë mja leate që kam pas shpia shë ajo më një. Ke drejt, ma ke thënë. Qarë, unë s'po e fshe atë. Jo, ke drejt, ma ke thënë, ti ke bashkëpunim me Hedin, ne jam shumë dhe. Po, as kjo se din? Që ka njët, as Ledion, as e din të? Gjithë e dinin. E dini ti? E kemi parë kështu si. Që e dini këta? Jo, se di. E kjo se di, se di e ti? Mund tjetë edhe akoma. Ashtë, më së dëshoj. A e boni kështu si kur të ratë, ty, kot, po, e vetë, më qefta, që e të tamam, që se shku zvullu kur. Unë u plasë të e thanë së beson njëri. Po, edhe se beson, e kupton ti? Ti e beson këtë gjë? Që ju jeni aleat. Aleat është fjale madhe, po që e ke gjanë. Që e ke gjanë dhe edhe pse i bi kur ti intereson ty me i rënë. Që kur intereson mu dëshi. Kur ti intereson për normal, më intereson një tjetëri dhe kemi kap në nërë. Kur ti intereson me i rënë, ti i bie. Po pëse më intereson për shumë mirë asaj? Po i ke rënë, për shumë ku ishte kjo situatë. Po pëse më intereson, mija, i kam rënë i di bërë. Kur ishte situatë e lidhje, se dashurisë, se falsë, që kjo ishte kështu. Pa nuk e ke kap, e ke kap ti aty dhe i ke sjaru dhe ti i ke thënë ti e nona intrigës. Po ja kam thënë, ja kam thënë tu mas primit, po ja kam thënë me gjysë qeshur dhe normal që do të themi në një trigë, sikur të kuptu. Unë do të them si do rrove. Ja kam thënë, do të unë me ty, ti më them unë, unë do të natë, por sa i kam thënë, do të thotë, çe do të kam thënë në intrigë tani, ja kam thënë në intrigë, unë po ta pranoj. Po si çfarë ka? Ja kam thënë, po si mos më ra sy ti na lë. Duke ja thon. Mirë. Në sy tuaj që më kuptu. Jo, mos kuptosh. Si shtu ti është? Mirë. S'po të kundështë. Ishë mos bëj si Romeo, se Romeo. Si dush. U habit, ku e të gjëtë? Që nuk e me habit, duke më gjëja habit, në është oke si dush. Që po të themon ty? A mund më analizosh pak aleancën që kemi? Ti me Hedin? Po, ma analizohet. Me thëmë dhe nuk është më intereson dhe sërse kam me nduar. Po, du t'i interesoj si kena heqë nëndë veta, ne kena heqë 36 vjet, 37 vjet, 26 vjet në shtëpi. Ja shumë valla. Do të më analizoj. Jo, s'është se kam menduar. 27 vjet aty në shtëpi. Si gjë. Se kush këtë si ka hiç? Të tjerë të janë gropët. Kush ta ka thënë si gjë ty eksaktësisht? Ja ka thënë Juli Romeo. Ja kam thënë un Romeo, më kam pranu. Po kush ta vuni në dukje? Jo, nuk ta vuri në dukje sepse ta je alianc me Eglën, je këthe alianc. I thash një gjë, thashë vetëm merdhi kjo shtëpi, nxorra, nxorri nga vetja. Nxorra. Po, i thash vetëm alianc. Ti si nxirr këtë formë. Po, ti guaj më betë. Çfarë po kanë nga? Çfarë po ka në listë sa gjë? Do bësh një çepje. Se ka menduar, tani ta mendoj tani nga hiçi. Mbarojmë. Se ke menduar, pra ti nuk më beson që kemi, pra.